I Joseph Robinette, Biden Jr do solemnly swear. Ndërsa so merr detyrën, presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden përballet me sfida të mëdha. E para me shtyre, frenimi i koronavirusit që ka sjell vdekjen e mësë 400.000 400 mijë amerikanëve. It requires Congress to come together veproj bashkuar dhe të sigurojë financimin e duhur, paketën e ndihmës për Covidin, që unë do t'i dërgoj së shpejti Kongresit. Please raise your white hand por me nën presidenten Kamala Harris dhe tre senatorë të rinj, demokratët tani kanë kontrollin e Senatit në udhëheqjen e shumicës Chuck Schumer. The Senate will tackle Ky Senat do të trajtojë rreziqet e momentit, një krizë shëndetësore dhe ekonomike që vjen një herë në një gjenerat, dhe do të përpiqet të bëjë përparim në luftën për drejtësi racore dhe ekonomike, për barazinë në mundësi dhe barazisë sipas ligjit, tha senatori Schumer është një program ambicioz për demokratët, por kontrolli i shtëpisë së bardhë i kongresit i ndihmon ata që ta ken rrugën të hapur. Duke ditur që presidenti është i së njëjtës parti, ata e dinë se gjithçka që del nga kongresi do të marrë në shkrimin e tij, në vend që të ketë dilema se ai mund t'i vër veton. Pra në thelb do të ketë një unitet dhe kontroll të agjendës. Por demokratët kanë një shumicë të ngushtë në të dyja dhomat e kongresit. Gjithashtu, Republikanët do të jenë ende në gjendje të bllokojnë disa projekte ligje që kërkojnë 60 vota në Senat. Në dhomën e përfaqësuesve, kryetaria Nancy Pelosi ka vetëm disa vota e përsi. Ajo ka thënë se mund të gjendën mënyra për të punuar me ligjë vënësit Republikan. Ne kemi përgjegjësi për të gjetur gjutë për bashkët, atje ku mundëm, i tha ajo. Miratimi shpeti një paketet të refinanciare për Covidin është qështja e parë por edhe senati i ri me shumicë demokrate do të lëvizë shpejt për të konfirmuar të emëruarit e kabinetit Biden. Kontrolli i unifikuar gjithashtu i jep Kongresit aftësi më të madhe sa i përket llogaridhënies, kontrolleve dhe balancave. Constant... I'm for this. Nuk ka shënjë më të rëndësishme të përgjegjëshmëris, se sa kur Kongresi ngre akuza dhe zhvillon gjysh për presidentin. Nuk kemi paras njerë që kjo të ketë ndodhër pasi një president është larguar. Kjo ka rëndësi në mënyrë që as një president mos mendoj se që ndronë biligjën. Pavarësish nga shumica e tyre e re, demokratët do të duhet të bindin të pak 17 republikanë, që të shpallin fajtor ish presidentit Donald Trump, nëse shpresojnë të mos e lejojnë atë të kandidoj për sëri.